Ja që jeta është nga herë e pa drejtë. Në të vërtetë është një humje e madhe, por fatmirësisht ne ruajmë kujtimet shumë të mira për Fationin, veçanërisht unë, sepse unë kam luajtur shumë pak në momentet e fundit, ku luajta pak basketboll, po pjesën më të madhe të kohës e kam pasur si sportist. Dhe Fationi ka meritën më të madhe, vlerësoj shumë si basketbollist, pasi që ai në momentet më të vështira të klubit Vllaznia, ai ka dhënë kontribut shumë të madh për ekipin. Kur atëherë ekipi ishte shumë dop, nuk kishim shumë roster, sepse lojtarë largoheshin. Ai kontriboi që Vllaznia më ndajt në grupin A, me skuadra më të mira dhe gradualisht ne ta formatoshim atë projekt cilën e vëmë në jetë pastaj me sukseset që patëm në vitet pasardhëse. Vjen keq gjë fjalë ngushëllimit, sepse shumë pak i vlerësojmë njerëzit sa janë gjallë. Një lajm shumë i trishtueshëm për komunitetin sportiv të Shkodrës. Kena kanë ndjeni të gjendjes tij duke njek gjendjen e tij shëndetësore prej disa kohësh, fatkeqësisht nuk ja doli. Takimi i fundit ka qenë rreth 2 muaj e gjysmë përpara, kur ishte akoma në kohën që lëvizte dhe pastaj kemi pas komunikim her mas heret nëpërmjet telefonit. Tarabushi ka qenë një lojtar shumë i sjut, e ka ndihmuar shumë ekipin, por ka qenë edhe shpirti i ekipit jashtë fushës. Ka qenë ai që na lidhte gjithëve bashkë, na kalu kohë shumë të mira dhe fakti që po bëjmë këtë bisedë tash akoma duket e pabesueshme. Gjatë rrallë parë një humje e madhe për familjen, humje e madhe për shokët, miqt, edhe për ne herë si kena kalu pjesën më të madhe tjesë tonë për më deri tani, ka qenë një shok i madh me thënë drejtën, po as për arsye vite që kena kalu me te. Nuk gjej fjalë domethënë me përshkru këtë llimje. Nuk di që me thajmë më tepër, veç se inshallah është xhenetit dhe Zoti e lehtëson jetën e vërtetë. Ata e titull kampion që nuk harrohen, që i kena kalu toan bashkë. Shumë situata, edhe pse kena bërë sa vështirësi të tjera, po ato vështirësi kur kalojnë harrohen, me veç ata kujtimet e mira. Dhe shpresojmë ta kujtojmë vetëm me çaste të bukura dhe momentet të harrueshme që kena bërë me ta. Ndoshta pa kanë ndjem të vetëm ose i vetmi që nuk i mete huajtë asnjëherë, më kërkon. Bëhet atë shumë sa që ka herë thoshim si ka mundësi. Po të djemë të mirë zakonisht janë ata që na lojnë edhe bështën ikon më të madh. Kështu që thash, shpresojmë edhe do ta kujtojmë gjithmonë me atë humorin e tij që e ka Zoti gjithmonë. Dhe nuk lete as i gjë po kalu me humor, me shako. Falenderoj Bashkinë e Shkodrës. Falenderoj shumë klubin e sportit Vllaznia. Falenderoj gjithë ata që morën kontributin që dhanë për djalin tim, ma diaspora, gjitha. Shumë falenderoj një popullin e Shkodrës. Falenderit Bashkisë Shkodrës, qarkut, klubit Vllaznia, gjithë kolegëve ti për një gjithë ditë karrierë nipit tim, që e mbështetën të në drejtimet, edhe publikun e Shkodrës që e ka përkrahur gjatë gjithë karrierës ti. Si në kushtet mia, ashtu dhe në kushtet tjera. Jena mirënjohës për ta jetën si familje. Për kontributin që kanë dhënë ditë më të vështira të jetës nipit tonë, janë gjenë pranë, dhe t'jena mirënjohës për ta jetën.